lidhje direkte në qytetin e Korçës këtë herë me kolegun Xhensil Shkëmbi, i cili më dëgjon nga një ambient krejt ndryshe nga që jemi mësuar, duke si gazetar sportiv në këto qaste, Xhensile. Para të kërkoj shumë dje se ke shumë minuta që pret, edhe të kërkoj shumë falje për këtë. E dyta, jo, nuk ka problem. Tani e duke zhvilluar bisedën nga... Edhe që ka po diskutoja futbol, ishte paka shumë. tani të shoh në stadion, po kam përshtypjen pas ca vitesh do ketë një pamje komplet tjetër, apo jo? Uroj realisht, sepse shpikërisht ky stadiumi Skënderbeu i ndërtuar në vitet 2007-2008, atëherë kur presidenti ishte Agim Zeqo, e kur në fakt edhe gjente mbështetjen e politikanëve, jam duke bërë të rotullimin sepse dua të tregoj se në çfarë gjendje momentale ndodhet stadiumi Skënderbeu në këto momente. Është një stadium i cili absolutisht që në kohën e tij ka qenë ndër më të mirët, ndër më cilësore, e absolutisht që koha e ka degraduar. Është një stadium i cili ka mbajtur një ekip dhe disa ekipe të mëdha. Dhe çfarë ekipi ka mbajtur, Xhensil? Ka pasur ekipin më me historinë më të rëndësishme të futbollit shqiptar dhe më të suksesshme në arenën ndërkombëtare. Do të thonë, të thuhet çfarë të thuhet për Skënderbeun, ato që ka arritur Skënderbeu me Ilir Dajën dhe zotin Takja, kanë qenë sukses i pa diskutueshëm, kam përshtypjen. Shikon, unë që e bëj këtë bisedën me ty jam i lumtur se ti je një sportdashse, kështu që po futem po dal nga ky pejt ku i gazetarit formal dhe po futem brenda të tregoj pak a shumë se si ndodhet në çfarë gjendje ndodhet stadiumi këto momente. Por u futa më shumë për të treguar këtë pamjen këtu mbrapa. 3-0 kundër Sporting Lisbonës dhe 2-0 kundër Milsamit. Një dy ndeshje të vlefshme për absolutisht kualifikimin me Dinamon e Zagrebit e kam ndjekur në stadium dhe kam raportuar, Xhensila. Atë dua të tregosh. Në Elbasan. Momentalisht ky është stadiumi Skënderbeu, absolutisht që është një nga stadiumet i cili është absolutisht koha e ka përkeqësuar kushtet e veta. Shkëm tek pankina, tek pankina kur i trajneri Skënderbeut për shembull. Kjo është pankina e cila shërbeu këtë vit për Ivan Gvozdenovic dhe Erlis Frashërin me shok për ta rikthyer Skënderbeun në kategorinë e më të mirëve. Është e trishtueshme ta mendosh që Skënderbeu i Europës, Skënderbeu i cili luante përballë Dinamos së Zagrebit, përballë Milsamit, përballë Sportingut Lisbonës, i është dashur ndjes që të luajë me besën pa paragjykime, pa ofendim fakt për Kavajën, por absolutisht që Skënderbeu është një emër i madh i futbollit shqiptar, por Ivan Gvozdenovic është trajneri i cili e mori për dorë ish lojtari i Skënderbeut, ish mbrojtës i Skënderbeut, e mori për dorë në momentet më të vështira dhe sot flasim, kur në momentet që flasim, Skënderbeu momentalisht është kualifikuar për në superiore, matematika ja lejon këtë, ndërkohë që ditën e diel luan kundër Besës, pikërisht kundër Besës së Kavajës, që e mora shembull dhe mpas ndaj Lushnjës, për të fituar titullin e kategorisë. Më trego pak, Xhensil, çfarë të tha ditën e dieshme fituesi i garës së madhe se cili do të ndërtonte stadiumin? Po në Shqip ne i themi ai e kishte në Terezi, u duk si kur e dinte që do e fitonte sepse pak a shumë e kishte kuptuar ADN-n e Korçarëve. E kishte kuptuar, në fakt doli kundër kryeministrit sepse stadiumi i parë dhe i tretë parashikonte kulla dhe u mendua në fakt edhe me prezencën e kryeministrit se do të dashuroje me projektin e parë, në fakt edhe më ambiciozin. Projekti i parë ishte edhe nga ana e kompleksit ishte më kompleks, ishte le të themi më i bukur, ishte më modern, por ishte më i shtrenjtë. E në fakt edhe projekti i tretë parashikonte një kompleks ndërtimesh dhe kullash, çka u mendua në fakt se pikërisht kryeministri do të bënte atë influencën si kryeministër, por jo, u zgjodh ADN-a e Korçës e kombinuar me ADN-n e Kopenhagenit, me ADN-n e Danimarkës, kështu tha Thomas Dan Svasen, që është pikërisht arkitekti i cili ditën e dieshme doli fitues në konkursin për stadiumin e ri të Korçës. Korç Arena. Ismarës ishte edhe Arman Duka, të cilët të dy
Korça Arena, në qofse do e mbajnë fjalën, se jemi në kohë fushate, jemi në kohë zgjedhjesh dhe absolutisht që në fakte dhe ndryshime mund të ketë, por edhe Korça Arena është emër që e meriton. Korça është një cebra, është kompania arkitekturore daneze e cila le të themi ndërtoi projektin fitues ditën e djeshme, kishte ndërtuar dhe parashikoi 10 kompani prestigjioze europiane dhe jo vetëm morën pjesë në konkurs, 3 ishin në finale ditën e djeshme në teatrin Andon Zagoçajupi të Korçës. Cebra Danezia doli fituese. Ma shpjegoj pak diçka, Xhensin, për ata që po na ndjekin, stadiumi do bashkohet me pallatin e sporteve, si do zhvillohet? Stadiumi do të jetë stadium, do të prishet stadiumi momental, nuk do të jetë më ky stadium, do të jetë një stadium i ri. Do të prishet pallati i sportit, i cili është dikur rreth 400 apo 500 metra mbrapa meje. E po ashtu ajo çka u kritikua ditën e djeshme është se përveç ndërtimit të pallatit të sportit dhe stadiumit të ri, do të ketë edhe një kompleks ndërtimesh. Pikërisht arkitekti u shpreh se nuk mund ta linin thjesht me një me dy ndërtesa të veçuara nga qyteti, e kërkoi në fakt që ta bashkojnë me qytetin duke ndërtuar kështu edhe disa ndërtesa të tjera, me çka kam kuptuar nga intervista ekskluzive ditën e djeshme për Euronews Albania me arkitektin fitues, u nënkuptua në fakt që pikërisht do të ndërtoheshin ndërtesa banimi, do të ndërtoheshin le të themi komplekse biznesi, do të shërbente jo vetëm si stadium, po do të shërbente edhe do të kishte brenda të tij edhe lokale dhe restorant, brenda tij do të kishte edhe qendra biznesi, do të kishte në fakt edhe qendra komunitare ashtu siç ai u shpreh, por absolutisht do të kishte edhe një do të kishte edhe kompleks ndërtimesh për banorët, pra do le të themi do të sillte qytetin edhe në pjesën fundore ku stadiumi momentalisht është ka patur kritika për projektin, jo shumë, por ka patur nëse kemi normal, jetojmë në Shqipëri edhe është një stadium pak më shumë. Kjo është një çudi. Jo, nga ana sportive të cilën ti e kupton shumë mirë, stadiumi i ri nuk parashikon një pistë vrapi, një pistë atletike, sepse siç e thash është një stadium me 10.000 vende, një stadium alla anglez, një si ata stadiumet e vogla në Bristol apo në Birmingham, por ajo çka absolutisht mund thuhet është që në rast se do të ndërtohet, në rast se politika e mban fjalën, çka ditën e djeshme ndryshe nga herat e tjera Armand Duka ishte krah Edi Ramos, se nëse politika bëhet bashkë ne gjithë mirë dim se shumë shpejt ndërtohen edhe komplekset sportive dhe jo vetëm. Ndaj lajmi i mirë është për Korçën, lajmi i mirë është për sportdashësit korçar, lajmi i mirë është për gjithë banorët e Korçës, lajmi i mirë është për gjithë shqiptarët, lajmi i mirë është për Skënderbeun i cili pritet në fakt që pas 2 apo 3 vitesh të rikthehet në majat e futbollit elitar, jo vetëm shqiptar, edhe europiane. Nuk do të duhet që të shkojë në Elbasan Arena apo në Air Albania, por absolutisht jo të luajë në Korçë. Korçarët nuk do të duhet të udhtojnë drejt Elbasanit dhe Tiranës apo jashtë vendit siç ka ndodhur edhe në Greqi e në Rumani, por do të jetë në Korçë. Është një absolutisht një investim i cili do të rrit, nëse do të ndërtohet gjithmonë, do të ketë një zhvillim ekonomik të zonës, sepse është një zonë në fakt fundore e cila përveç stadiumit nuk njihet për biznese. Tu është një zonë në fakt e harruar nga pushteti, ndërkohë që emri ditën e djeshme i projektit ishte një qendër e re për Korçën. Le të urojmë që do të realizohet, le të urojmë për ekipin e Skënderbeut që do të rikthehet edhe në fund fare politika le të mbajë fjalën. Shkallët ngjiten avash avash dhe kam përshtypjen edhe klubi i Skënderbeut, që aq shumë i ka bërë krenar shqiptarët në arena ndërkombëtare, do ketë mundësinë ta nisë edhe një herë tjetër nga zeroja për të shkuar në ato nivele që shkoi aq shpejt, ndryshe nga çdo klub tjetër në Shqipëri. Falenderoj shumë Xhensil, ishte shumë kënaqësi dhe shumë interesante lidhja direkte. Edhe të kam ndjekur me shumë vëmendje dhe me intervistën ekskluzive ditën e djeshme.